Can we expect a president of the parliament and a government in Kosovo in the next week? You had discussions. What are you feeling? I did not expect this question from international media, but thank you for your interest. Obviously, the people of Kosovo have a lot of expectations, and the expectations rightfully are put into their elected ones finding a solution very soon so that we can have the speakership of the parliament as well as the government elected very soon by the parliament. However, it's been, yesterday it's been 1 month since the first session took place, and I would say, compared to also some European countries where it took about 6 months and longer, this is still within the democratic norms. Nevertheless, I do hope that this will be there will be a solution very, very soon, because it's in the interest of our country and our people to have that. The parliament needs to take very important decisions, including on the growth plan. So we're losing out a lot by not having institutions. Zonja Osmani, prisni që nga ky summit keni një ricëlje të mundësisë së bisedimeve, rikthimit të bisedimeve me Serbinë? Me rëndësi se sa bisedimet me Serbinë janë bisedimet ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian, siç e dini, Kosova ka aplikuar për antarësim në BE para 2 viteve. Për fat të keq, akoma ky aplikacion nuk është shqyrtuar nga ana e Bashkimit Evropian për shkak të disa komplikimeve të panevojshme politike, të cilat krijohen nga disa shtete anëtare. Meqense ky është edhe samiti i 6 i Komunitetit Politik Evropian, ka ardhur koha që përtej fjalëve të bukura që i jipen shteteve aspiruese për antarësim të ketë veprime konkrete. Meqense ky samit po ashtu mbahet pikërisht në Ballkanin Perëndimor, është shumë e rëndësishme që të kemi rezultate konkrete, në veçanti për shtete si Kosova, e cila është 100% në linjë të plotë me vendimet e Bashkimit Evropian sa i përket politikës së jashtme dhe asaj të sigurisë. Sa i përket dialogut Kosovë-Serbi, më parë ne duhet të flasim për heqjen e masave nga ana e Bashkimit Evropian, sepse kjo e dëmton edhe vetë kredibilitetin e Bashkimit Evropian, po kam kërkuar edhe mbrëm gjatë darkës organizuar nga ana e BE-s, do të kërkoj edhe sot, sepse kjo do t'i jepte kredibilitet dialogut, po gjithmonë Kosova është e gatshme dhe konstruktive që të marrë pjesë në këtë proces. And sending migrants to other countries. Would Kosovo be interested in that discussion? I wouldn't answer without being asked, so we'll first see whether the Prime Minister with whom I will be having talks today will raise this issue. One very important issue that we've been discussing with the UK is how to enhance our strategic dialogue on 2 important issues, the first one being economy, the second being defense. These are 2 areas in which we've been doing really well bilaterally, but I think it's about time that we take this relationship to new heights. As you know, the UK has been one of Kosovo's most steadfast partners and allies, and we look forward to having the strategic dialogue go to opening new chapters. However, when it comes to migration, I wouldn't like to comment before this issue being raised by the UK government. If it is, then we will have our answer ready. You'd be open to discussing it or maybe hosting somewhere? We'll be open to discussing it. However, I wouldn't say more than that, because I don't know the details. We need to know what the request really is. So on discussions on any topic, actually, not just on this, Kosovo is always ready. However, I cannot give an answer on a request that has never been made so far. So we'll see what the discussions will be about. There's no formal talks at the moment? There has been no formal talks between Kosovo and the UK on this issue as of now. No, it has never been raised so far. If it's raised, then we will know after we get the details. We'll know what the answer is. Thank you so much. Thank you very much. Mirëmëngjesi të gjithëve. Ky, siç e dini, është samiti i 6 i Komunitetit Politik Evropian. Një summit jashtëzakonisht i rëndësishëm, i lindur nga jo vetëm nga shtetet e BE-s, por edhe të gjithë ne të tjerët që aspirojmë të antarësohemi në BE. Mirë po, meqense se ky summit mbahet pikërisht në Ballkanin Perëndimor, këtu në Tiranë, për çka dua të uroj edhe Shqipërinë edhe kryeministrin Rama. Është shumë e rëndësishme që në fund të summitit të dalim edhe me një plan konkret se si do të ecim përpara shtetet tona drejt BE-s. Sa i përket Republikës së Kosovës, përkundër faktit që ne jemi 100% të linjëzuar me politikën e jashtme dhe atë të sigurisë së Bashkimit Evropian, fatkeqësisht ka një bllokatë totale.
nga ana e BE-s, nuk vlerësohen reformat tona, nuk vlerësohet puna jon, nuk vlerësohet fakti që ne jemi 100% në përputhje me politikat e tyre, edhe sa i përket sanksioneve ndaj Rusisë, edhe sa i përket politikave të tjera. Për fat të keq po jepet një mesazh shumë i keq për rajonin ton, se më shumë po hapet dera në raport me ata që po shkojnë në Moskë të Putini, se sa për ne që nuk shohim rrugë dhe alternativë tjetër për posë Zoja Osmani, keni shpresë sot për mesazhet dhe konkluzionet të këtij samiti, i cili mund të jetë në drejtimin e asaj çfarë ju pretendoni, që BE-ja të kthejë syt nga ju për të tërhequr vëmendjen për atë që ju pretendoni? Më shumë kemi kërkesë se sa që kemi shpresë. Kërkesat tona do të jenë të zëshme, jo për shkak të ndonjë arrogancë politike, por për shkak se e meritojmë dhe ne kërkojmë që ky proces të jetë i bazuar në merita. Ndërkaq sa i përket konkluzioneve, zakonisht samiti i EPC-s nuk është se ka konkluzione të forta politike apo veprime politike, megjithatë është një mundësi e mirë për ne që në një forum ku jemi të barabartë të bëjmë kërkesa. Është zoti Sorensen, ai tashmë është emëruar dhe kemi, si presidente kam pasur 2 takime jashtëzakonisht të mira me të, ka qenë në Prishtinë 2 herë. Kam pritshmëri për më shumë, kam më shumë pritshmëri sa i përket një lloj balanci nga ana e BE-s, për shkak se siç e dini Kosova është në masa, Serbia nuk është, dhe kjo e prish balancin, barazin mes palëve në tryezën e dialogut. Ka më shumë shpresë që edhe nga zonja Kallas, edhe nga përfaqësuesi i ri për dialogun do të shtyhet më shumë përpara heqja e masave dhe trajtimi i barabartë i palëve. Ne do të jemi konstruktiv me ta me zoti Vučić. Zonja Osmani, sa ndikon situata e brendshme në Kosovë? A mund të vazhdoj dialogu sa kohë që nuk keni zgjedhur ngërçen në qeverinë e Kosovës? Ju e dini që Kosova ka pasur zgjedhje me 9 shkurt, seanca e parë është mbajtur me 15 prill dhe dje është bërë një muaj nga përpjekjet për të zgjedhur udhëheqësinë e parlamentit si dhe qeverinë e Kosovës që vjen më pastaj. Besoj që do të ketë përpjekje akoma dhe unë i inkurajoj liderët politikë që për interes të qytetarëve dhe të Kosovës, në mënyrë që mos të humbasim dhe të dëmtohemi më shumë, të kemi institucione sa më parë që të jetë e mundur. Megjithatë, sa i përket krye negociatorit, Kosova ka krye negociatorin i cili akoma është fuqiplot, është zëvendës kryeministri i parë, i cili edhe nuk është se ka kandiduar apo se është zgjedhur deputet, pra ka kompetenca në mënyrë që të vazhdoj në qoftë se kërkohet nga BE-ja që të ketë një takim në nivel krye negociatorit. Zonja Osmani, në këtë moment që është Kosova, në këtë situatë që keni brenda me samitin që bëhet dhe negociatorin e ri që është caktuar për ju, çfarë i kërkoni Shqipërisë? Nga Shqipëria kërkojmë që të vazhdoj përkraja në raport me Republikën e Kosovës në disa aspekte. E para, që të vazhdoj të jetë zëshme, siç ka qenë kryeministri Rama deri tani, për heqjen e masave të padrejta ndaj Kosovës, dhe e dyta që të flas sa më shumë dhe sa më zëshëm me shtetet që akoma nuk e kanë njohur Kosovën, në mënyrë që ato ta bëjnë një gjë të tillë, sepse mos njohja, sidomos nga shtetet anëtare të BE-s, po e dëmton jashtëzakonisht shumë Kosovën. Jo, dialogu s'do të jetë temë sot, sepse ky është forum multilateral siç e dini. Ka takime të paçës? Nuk ka. Jo, me Vučićin nuk ka asnjëherë në këtë summit takime dypalshe. Takimet dypalshe ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, por edhe me ndërmjetësimin e BE-s, siç e dini zhvilluan në Bruksel. Kështu që ky është një forum multilateral ku ne si Republikës së Kosovës synojmë më shumë të takohemi me liderët e tjerë, sidomos ata që duhet t'i bindim që të largojnë masat e padrejta. Mendoni fakti që po bëhet për herë të parë në Tiranë një samit të tillë dhe që ju jeni prezent tashmë edhe pse keni ngërç mes Serbisë dhe Kosovës? Ne gjithmonë jemi prezent në këtë summit. Kosova gjithnjë është prezent edhe në EPC dhe në summitin BE Ballkan Perëndimor. Ajo çfarë na favorizon këtu është se po shpresoj shumë që fakti që mbahet ky summit në Tiranë jap një zë më të fuqishëm rajonit ton dhe edhe një zë më të fuqishëm edhe Tiranës, jo vetëm Prishtinës, që të flas edhe për heqjen e masave të padrejta ndaj Kosovës, por edhe siç e përmenda për njohjen nga shtetet që akoma nuk e kanë bërë këtë raport.
Bashkimit Evropian mbrëmjen e parlamentare? Patjetër që po, edhe mbrëmjen e djeshme, edhe më herët, edhe çdo ditë e bëjmë këtë kërkesë, sepse të gjitha kërkesat në fakt që BE-ja ka pas raport me Kosovën, sa i përket heqjes së masave ne i kemi plotësuar dhe në qershor bëhet një vit që edhe vetë përfaqësuesi i BE-s zakonisht nuk ka përgjigje, kërkojnë gjëra kështu shumë abstrakte, deeskalim, në fakt ne nuk jemi ata që kemi eskaluar situatën, por edhe pse nuk e kemi krijuar atë situatë në veri të Kosovës, Kosova ka ndërmarrë hapat që janë kërkuar nga marrëveshja e Bratislavës dhe edhe vetë zoti Borrell që ka qenë HRVP më herët ka propozuar që të hiqen masa duke u bazuar në plotësimin e kritereve nga ana e Kosovës. A kishte një shëndrim nga BE-ja për sa i përket vizitës së presidentit Vučić në Rusi? Nga disa kishte, nga disa nuk ishte, ose më mirë të them nga disa kishte qëndrim të ashpër, nga disa për fat të keq ka qëndrim arsyetues që është jashtëzakonisht dëmtuese dhe dërgon mesazh të dëmshëm për gjithë rajonin, jo vetëm për ne. Faleminderit. Mirëmëngjesi të gjithëve. Edhe njëherë jemi këtu në samitin e 6 të Komunitetit Politik Evropian, një organizat e cila përveç shteteve të BE-s bën bashkë sipas parimit të barazisë edhe shtetet të cilat aspirojnë antarësimin, siç është Republika e Kosovës. Ne kemi marrë pjesë në të gjitha samitet që nga fillimi. E veçanta është që kësaj radhe mohat pikërisht në rajonin tonë dhe në Tiranë, prandaj edhe shpresoj që do të ketë fokus pak më të madh në atë se si mund të ndihmohet rajoni ynë drejt BE-s. Nuk është që kam shpresa të mëdha, sepse zakonisht ka shumë fjalë të bukura, mirë po realiteti është që Republika e Kosovës, shtet e cila është e linjëzuar 100% me politikën e jashtme dhe të sigurisë së BE-s, akoma është në masa të padrejta përkundër faktit që edhe vetë BE-ja nëpërmjet përfaqësuesit të lartë Borrell në qershor të vitit kaluar ka konstatuar që Kosova i ka plotësuar të gjitha kërkesat, të gjitha kriteret e kërkuara për heqje të masave, por për fat të keq për disa arsyetime politike të disa shteteve anëtare ato janë akoma në fuqi, duke dëmtuar kështu rrugën evropiane të Kosovës, duke dëmtuar interesat e qytetarëve tonë pa dallim dhe po ashtu edhe duke dëmtuar edhe vetë kredibilitetin e Bashkimit Evropian. Megjithatë jemi këtu për të ngritur zërin për Kosovën evropiane, për Kosovën e cila patjetër nuk shiqon rrugë tjetër dhe alternativë tjetër pos Bashkimit Evropian, me shpresën që do të rritet mirëkuptimi në mesin e shteteve anëtare dhe të hiqen pengesat e fundit. Nuk keni pas takime mbrëma, keni marrë ndonjë garancë se këto masa do të hiqen së shpejti për shkak se ne kemi parë lider të saktuar të institucionet të Bashkimit Evropian që kanë premtuar heqjen ose kanë thënë se do duhe, janë të padrejta, shëshqekohe, por në anën tjetër ju a mund na konfirmoni që mbrëmë në takimet që keni pasur bilaterale ju keni marrë qoftë edhe një lloj garancie se së shpejti ato do të konsiderohen të hiqen? Mbrëm nuk ka pas takime bilaterale, mbrëm ka pas një darkë të organizuar nga presidenti i Këshillit Evropian, presidentja e Komisionit Evropian dhe përfaqësuesja e lartë Kaja Kallas me liderët e Bashkimit Evropian. Ka qenë një darkë e përbashkët, por gjatë darkës në prezencë të të gjithëve, unë e kam ngritur çështjen e masave sepse flitej për ndërtimin e besimit në raport me BE-n, megjithatë më shumë përkrahen ata që shkojnë në Moskë, sesa ne që jemi 100% në përputhje me politikat e BE-s. Nuk është se ndonjëri nga liderët e BE-s ka diçka konkrete që i kërkon Kosovës, sepse edhe ato që janë kërkuar janë plotësuar, sa i përket heqjes së masave, mirë po zakonisht arsyetohen me faktin se ka 2-3 shtete anëtare që e bllokojnë këtë. Kur unë flas me ato 2-3 shtete anëtare që përmenden, ato mua më thonë nuk jemi ne që po e bllokojnë, por janë shtetet më të mëdha. Kështu që është pak një lloj gjuajtje faji dhe arsyetimi i panevojshëm për një proces totalisht të padrejt, i cili do duhej të përfundonte moti. Po, Presidenti, a pritet ndodhë sot një takim me Presidentin Vučić në margjinat e këtij samiti, a e përjashtoni një takim të tillë dhe Zonja Kallas tha që do të vijë në Prishtinë javën e ardhshme, a presni një progres në proces të dialogut me Serbinë? Jo, nuk kemi planifikuar asnjë takim me Vučićin, sepse këtu nuk bëhet diskutimi me Serbinë, bëhet në Bruxelles dhe ky është forum multilateral, siç e dini, ku marrin pjesë më shumë se 40 shtete evropiane. Megjithatë, këtu diskutojmë me shtetet të tjera, me partnerët tanë dhe do të kem takime bilaterale me disa prej shteteve anëtare, sidomos disa që nuk i kam takuar moti ose si kam takuar asnjëherë, sepse ka lider të ri që janë zgjedhur në krye të disa shteteve dhe kryesisht aty është fokusi sot, sepse me shumicën ndërmuese të liderëve po më bjen të takohem thuajse çdo javë, nganjëherë edhe më shpesh.
por fokusi është që të shtyjmë përpara interesin e Republikës së Kosovës. Po përfaqësuesja Kallas do të vinë në Kosovë javën që vjen, fatkeqësisht unë do të jem në një vizitë shtetërore jashtë Kosovës, që është edhe arsye jap se kemi lënë që të takohem me të sot, që të diskutojmë ato që kemi pasur të diskutojmë në Prishtinë dhe do të jetë një takim i rëndësishëm sepse ndër të tjera do të diskutojmë edhe se cilat janë qëndrimet e Republikës së Kosovës në përgjithësi për rrugën tonë evropiane, por edhe për procesin e dialogut. Zonja Kallas flet për një plan të ri për dialogun Kosovë-Serbi. A din Kosova çfarë plani bëhet fjalë? Edhe qysh ka më shku përpara që ky proces të paktën në qershor, a mundet me ndodhë një takim? Sa i përket planit, siç e dini tani pas emërimit të zonjës Kallas në vend të zotit Borrell dhe pas emërimit të zotit Sorensen në vend të zotit Lajçak, është krejtësisht e pritshme që ky ekip i ri të ketë edhe plan të ri, të ketë ide të reja se si të shtyhet përpara procesit dialogut. Mirë po ai është në hartim e sipër, është në përpilim e sipër dhe ende nuk i është prezantuar palëve të dialogut. Nëse do ta prezantoj zonja Kallas sot apo jo në takimin që e kam me të nuk mund të paragjykoj. Mirë po nëse e prezantohet, natyrisht që Kosova do t'i ketë komentet dhe idetë dhe propozimet e veta. Presidenti kërkoi një kuptim. Do të thotë Kosova është përpara formimit të institucioneve, kemi zvarritje, keni thënë edhe ju. Ka kërkuar zyrtarët e lartë që të formohen sa më parë, për shkak që Kosovën e presin shumë sfida. Çka presni ju pas një takimi pothuajse të dështuar me liderët atje? Nuk do të thoja që takimi ka qenë i dështuar, sepse dialogu politik ndërmjet liderëve që kanë qëndrime diametralisht të kundërta asnjëherë nuk është dështim. Dialogu politik është diçka shumë pozitive dhe unë siç e thash dje kishte një disponim minimal dhe ajo po shpresoj që rritet në ndërkohë, nëse jo ka edhe mënyra të tjera se si të ecim përpara, por fatkeqësisht secila prej tyre merr kohë. Më e lehta, më e mira dhe më së shumti në interes të Kosovës dhe qytetarëve të saj, do të kishte nëse partitë merren vesh se si të ecet përpara me konstituimin e kuvendit urgjent, se pastaj për krijimin e qeverisë janë afatet konkrete dhe aty nuk mund të ketë vonesa. Një pyetje për se ka munduar një urim publik ku kryeministri Rama përfiton në Shqipëri dhe Kosova që ende se kanë uruar publik. ka kamerat, lutem. Faktikisht unë e kam uruar kryeministrin, kemi biseduar në telefon, e kam uruar edhe dje, e kam uruar edhe sot, është një fitore e qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Zakonisht ne dërgojmë letra, si praktike kemi, po flas për presidencën, nuk e di për institucionet e tjera, dërgojmë letra në momentin që merret detyra dhe votohen në parlament, që besoj që shumë shpejt do të ndodhë sa i përket mandatit të ri, edhe këtu në Shqipëri, pra është çështje teknike sa i përket dërgimit të letrave, mirë po natyrisht ne jemi në komunikim do të thoja të çdoditshëm, ka njerë të çdojavshëm, varësisht nga zhvillimet, edhe me kryeministrin Rama, edhe me presidentin Begaj, kështu që nuk ka mungesë urimi përkundrazi. Shpresoj shumë që ashtu siç është edhe paralajmëruar që Shqipëria shumë shpejt të ecë edhe me hapjen e cluster të tretë, ku ka një grup kapitujsh dhe ky është një augur i mirë, është i mbarë për gjithë rajonin tonë, sepse shihet që ka mundësi që të ecim përpara drejt BE-s, prandaj uroj Republikës së Shqipërisë dhe gjithë qytetarëve të saj më të mirat e mundshme në këtë rrugë. Presidente, marrëdhënia Tiranë-Prishtinë është vllazërore apo është teknike dhe është procedurale? Është më shumë se vllazërore, është si marrëdhënie mes dy motrash, dhe siç e dini, po sot. Sepse marrëdhëniet mes motrave janë gjithnjë më të mira, më të sinqerta dhe më përkrahase, e me më shumë respekt të ndërsjell se sa ato mes vëllezërve, kështu që unë e quaj raporte mes motrash. Vetëm për panelin me Kroacinë, lutem, me kryeministrin Plenković, për çka bëhet fjalë dhe a janë ftuar nashta shtete tjera të rajonit, për shembull Serbia? Nga të gjitha shtetet pjesëmarrëse, që janë diku rreth 45 lider mos gabofsha, në 3 tryeza, në çdo summit të EPC-s zgjidhen nga 2 lider për t'i udhëhequr. Kësaj radhe kemi nderin që jemi përzgjedhur si Republikë e Kosovës për ta udhëhequr këtë tryezë, sa i përket sigurisë dhe migrimit, së bashku me kryeministrin Plenković. Aty ka përfaqësues të ndryshëm,
të shteteve të ndryshme. Nga lista që e kam parë, Vučić nuk ka qenë në ekipën tonë, megjithatë, që është e kuptueshme, sepse natyrisht as nuk mendojmë njësoj, as sa i përket Bashkimit Evropian, as më pak për vlerat që përfaqëson BE-ja, por megjithatë ka lider të BE-s, ka lider jashtë BE-s me të cilët do të bashkëbisedojmë dhe pastaj rezultatet e asaj tryeze do t'i prezantojmë në seancën plenare para të gjithë liderëve pjesëmarrës, ku janë, siç e thash, rreth 45 përfshi liderët e BE-s dhe lider që tashmë rishtas janë zgjedhur dhe me të cilët shpresoj do të kemi diskutime sot. Faleminderit gjithë dhe mirupafshim. Very quick. What are you expecting today in terms of Kosovo? You have NATO, you want to join NATO and the European Union. Is this going to be an opportunity to discuss this further? What do you want to take away from today? It's absolutely a good opportunity to do that because the EPC is a summit where every single member is represented on an equal footing, whether they are members of the EU or NATO or not. In the case of Kosovo, it's our 6th time that we've been participating in the EPC summit. I do hope that because the summit is taking place in the Western Balkans, that there would be a more concrete conclusion and perhaps a roadmap when it comes to this region's enlargement towards the European Union. Nevertheless, it's not that we have very high expectations. I'll be very honest with you, because we've seen that despite of the fact that Kosovo has been at a 100% alignment with the EU foreign and security policy, and that we've been cooperating with the EU based on the values that it represents, and we want a merit-based process. We're champions on rule of law, economic reforms, as well as democracy. None of this has been taken into account, and unfortunately Kosovo remains under measures which are absolutely unjust and unreasonable. So of course we will be speaking for a Kosovo that is European and that stands on the very values on which the European Union was founded. However, as we see, the reality is sometimes that those who turn to Moscow are more valued than those of us that have seen the EU as the only option and the only alternative, and it will remain so. I asked Mr. Vučić today about the situation in the Preševo Valley, and he didn't want to answer. Are you expecting to have any conversations with him today? No. And of course he doesn't answer because, unfortunately, despite of the fact that we in Kosovo, and I believe also the leaders of Albania, have been raising the issue of the constant violation of human rights in the Preševa Valley, Serbia has never dealt with it in a positive sense. However, quite the opposite. They continue with these wiping out of Albanians from voting lists, from citizenship, thereby committing an ethnic cleansing through administrative means, which is also the notion that was used by the US State Department and the European Parliament. So it's extremely concerning, and we are yet to hear any European leader raising this and asking Vučić to do the very basic, respect the basic human rights and fundamental freedoms of the citizens of those 3 municipalities of the Preševa Valley. And nevertheless, it's been the European Parliament that has been the most vocal, for which I want to thank them for their continued support. Thank you very much. Thank you. Dialogu me Serbinë nuk është temë që diskutohet këtu, diskutohet në Bruksel në ndërmjetësimin e BE-s, kurse sa i përket samitit EPC-s, këtu kemi kryesisht diskutime me anëtarët e Bashkimit Evropian dhe shtetet të tjera që mbështesin ecjen tonë drejt rrugtimit euroatlantik dhe antarësimit në BE dhe në NATO. Kërkesa jonë do të jetë e qartë që të ketë proces të bazuar në merita. Ne kemi ndërmarrë reforma më shumë se çdo shtet tjetër në këtë rajon, përkundrazi jemi i vetmi shtet që ende nuk e ka statusin e kandidatit dhe jemi në masa të cilat janë të padrejta dhe absolutisht të paarsyeshme, sepse Kosova ka plotësuar të gjitha kërkesat e Bashkimit Evropian. Kështu që në qoftë se linjëzimi me politikën e jashtme të BE-s në politikën e jashtme dhe në siguri ka ndonjë rëndësi, atër Kosova do të ecë përpara, por për fat të keq më shumë po vlerësohen ata që po i drejtojnë syt, vesht dhe politikat e tyre nga Moska, sesa ne që jemi 100% në përputhje me vizionin dhe vlerat e BE-s. Suksese, faleminderit juve. In terms of EU enlargement, maybe is a sign that you expect from the summit? The summit is always a great opportunity for those of us that are aspiring countries to present our views on an equal footing, because that was the very reason why the ETC was created. Nevertheless, it's not like I have very high expectations for any action, apart from, of course, very nice words and promises,
Because if you look at the case of Kosovo, we are at a 100% alignment with EU's foreign policy and security decisions. Nevertheless, we are the only country under measures that are completely unjust, unreasonable, and no one is really able to tell us why they are still kept in force, despite of the fact that in June it's going to be 1 year since former HRVP Borrell has proposed to the member states to remove these measures with the reasoning that Kosovo has completed everything that was required of it. This is losing the credibility of the EU, both in terms of enlargement as well as in terms of the Kosovo-Serbia dialogue, which they intermediate. So far I've been talking to member states, I've been talking to EU leaders. We don't hear any real reasoning as to why these measures are in place towards the most pro-European nation on earth, where 97% of the people of Kosovo are pro-European integration. And fortunately, what we feel sometimes is that those who are turning their eyes and ears and their policy towards Moscow are moving faster than those of us that are looking at only one alternative and only one option and have never looked elsewhere and have never flirted with anyone else, but we've looked and worked for our European path. So no high expectations, however, very hard work and a lot of efforts from our side, which will never stop. One short follow-up, if you allow. You have a chance to greet Chancellor Merz maybe for the first time. I hope so, yes. What's your expectation from the German Chancellor? Oh, we have very high expectations. I've known Chancellor Merz from my previous political life because we were in sister parties for a long time. So I value his position, his commitment to the European Union and to enlargement. But also I know that he has a lot of knowledge about the Western Balkans. So I really do hope that we will be able to work closely together, given that Germany has been one of the most steadfast supporters of our republic. So I look forward to talking to him and to discussing how we can accelerate this path on a merit-based process and based on the values on which the European Union stands. Thank you so much. Thank you. Thank you. Take care. We've had a panel in Copenhagen last year. I don't know if you remember. We were in Copenhagen last year. Yes, it was a great democracy summit. It was. You were missing this year. I was, unfortunately. I was in another visit, but a lot of travel. Thank you so much. Take care. Take care.